Atëherë, në këtë 27 vjetor të masakrës Reçakut, edhe njëherë përkujtojmë të gjitha viktimat e kësaj masakre të lahtarshme, e cila sërish dëshmoi qëllimin shfarosës që regjimi gjenocidal i atëhershëm i Serbisë kishte ndaj popullit të Kosovës. Reçaku dhe plagët e Reçakut akoma flasin, sepse dhimbja është po aq e freskët sa ishte para 27 vitesh. Dhimbja është e freskët për familjet, por është në fakt po aq e freskët për gjithë popullin e Kosovës, sepse akoma nuk ka pasur drejtësi për krimet që janë kryer këtu, por edhe në pjesë tjera të Republikës së Kosovës. Edhe pas 27 vitesh, Serbia vazhdon me po të njëjtat politika dhe me po të njëjtën mendësi, sepse mohimi i krimit, siç po bëjnë ata me mohimin e krimit të Reçakut, është krim i dyfisht. Rrjedhimisht ne do të vazhdojmë ta mbrojmë të vërtetën, jo vetëm këtu në Kosovë, por çdo kund në botë, sepse ashtu siç dëshmoi edhe ambasadori William Walker në ditën e krimit, ajo çfarë ka ndodhur këtu ishte krim kundër njerëzimit, ishte krim kundër të pafajshmëve dhe ishte dëshmi e gjallë se qëllimi i regjimit serb ishte ta zhduk popullin shqiptar në Kosovë nga faqja e dheut. Sot ne jemi të lirë. Sot gëzojmë lirin, pavarësin dhe demokracin në shtetin ton sovran në tërë teritorin e Republikës së Kosovës, për shkak se themelet e shtetit ton janë të forta dhe janë bërë të forta me sakrificën e martirëve të Reçakut dhe martirëve gjithandej Kosovës dhe dëshmorëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, të cilët dhanë edhe jetën në mënyrë që ne sot ta gëzojmë lirin. I përjetshëm kujtimi për të gjithë të rënët për lirin tonë.